Jo, përshëndetje Shqipe, mirë erdhë te një video tjetër për gaming. Jam këtu të luaj të Roblox, jam këtu me Savion. Savio, përshëndetje bro. Përshëndetje bro, përshëndetje ju Shqipe si. Jam këtu me Dofon, sa Shqipe që kanë ardhë. Vesh t'ju thëmë, përshëndetjeni kamerën. Se kanë ardhën plotë. A din që tu jënë, je se hina unë pak me lyqet lojën e cila po që i ke Broken Heaven. Ishtë një lojë kështu si, që ishme thonë, një si roleplay. Bo. Këtu, gjithë shka këtu po më ishe me bo. Yes. E kohën e fundit jëmë të lujtën që 2-3 dit gati jëmë të lujtë të resht. Bo. Po më pëlqen si lojë shumë. Kështu që janë këtu, jam qëtu me qëtë vlerën ke ish vajzë që bu me këshur ke videot. Jam me këtë yllin, jam edhe me që tjetëri nuk për një ku shokë. Këtë se kënë do në mikë nuk e di ku shokë. Po, kënë do të. Po, këtu edhe këtë Savio, që Savio ka bo, Savio ka bo bebe, ka bo fmi Savio. Qere, vajzë ka bo. Që. Sara e ka e mërën. Sara, po, Sara. Unë e të edhone mujë që të bëjë dhu një vajzë, emin e ka Nisa. Po, edhe kjo vlera Nisa e kasë. Po, edhe fëmija e kësaj Nisa. A i një mirë të gjithë. Mirë. Qishtu të... Jena të lujtë, po ka me shku qa me bo nuk jëmë të ditë heqë. Ha, të ta një ka vërshko. Kusha të bo muzikë? O, nalë muzikën se copyright, o! Jo, bro. Na ham. Ha, e të shkon njerë të parku? Shtu, prit. O, nalë muzikën. O, nalë muzikën. Ti o t'ju thonë këtë ne. Hajtë të po video po. Hajdeni tek parku. Savio, mere makinën teme, cilo makinë e më? Ja, motor. Hajtë unë po vi me ty në motor, a është për dy veta po? Po. Nështë po. Shqipë të dojnë këto marë, pëse për sa veta është motore për i shqipë veta. Vrejtë, nalë, nalë vesh pak, bro. Shqipë e kalkë. Hajde një... Hajde njësë, njësë, bro. O, hajde, mërë, mërë. Ku shqipë e këgjërë, në mërë. Ku... Qërë mërë... He... Ja pak... Opa... E përve dha... O... Sa shpet pas kam pësë vajza me në tu... Po be shumë... Sa vjet i ka vajza... Një mujsh... Uhuuu. O me, o sa e lartë që nga rëshitësi. O, është në ujë. Kuku. Uhuuu. A, që ndra abdotim që... Aha? Abdotation center. Qishtu Shqipe, du mja të rekuj Shqipe juve do qka kish kjo loja.
hërt, ishqë kjo mu bo kishë si kur i vdekt. A. A din? Sa qa u bërë? Mu bo si kur kishëm i vdekt, mu nësh mu bo snake, tu hec ka dalje, a din? Qo, u bërë kësho, më doket. Ke marë pun? Qo. Po, që kujdesim për këta. Po, që kjo do me thonë është, që kjo është si bebe me hec. Kjo hand up, do me thonë mu... A din? Mu ase. Mu dorzu, kishe kur dan me vrati i kush mu dorzu. Hand cuff. Hand cuffs po bëj ka... A, që hand cuff është kur dan a din për shembul t'i lidhin dur, si këta policia. Kur t'a reset... O, oh, mo, m'fajl, m'fajl. M'fajl. Po, ka daj... Ooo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 
Kam nyt, Arden? Ha, po. Që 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 Mamaj, nalë, nalë, mos gjuni shumë, mos gjuni se po na vim policia, se këtu... Këtu shipe ka dhe, kusht se din ka dhe që vinë edhe polit. Polit? Po. Erë të policia. Ndaluni. Qishtu... Se mund marrëshim policia se këtu... Që alienat? Që alienat me... boss be! Sa? Shumë këtë i fort. Ja veç që këtu i qu këto dy tega. Sa? Ma policia. Kë? Me na fal. Me na fal. Mos na shoj, ku shketu qa vlo? A, këti altioni. Pim qeli qëto... Që pro, mënësh... Që ku e ki policinë këtu afer, mënësh me shku me marrë punën si polic? Po. Pse e një ra me zveti? O, m'fajl, m'fajl, me na fajl, ej. Veç pak t'ju thom këtu ne... Pritni... Pritun një vetën pak... Pritun një veç pak që... Shkoj, po shkoj bro deri, po shkoj bro deri te policia... Ta, oke. Okay. Po bona... Po bona si polica, ku është se? Ha. Na që? Po e bë? Që jam, qëtu të e policia jam, ta është vion. Që e mora si polec këta. A. Pse jeni vro mes vete? Ku je bro? Te policia. Ku është kë vend të i policis? Që aty mërë të parki ke? Të parku është? Po dhe veç hajde anën tjetër. Vesh? Jam bo polic. Ehe. Po këto bërë që qësh mund është të marrë shpon. Veç shkon të qaj veni ku po dënë... Ku po dënë me marrë. Po? Aha, edhe... Edhe mas të nejta na...
edhe që klikon me mouse logon, edhe ta na bosh si po lec, edhe mos ane e klikon ku shkruan job, e klikon me mouse edhe bën take break, edhe e merr punën. Ce brevo, ce ku ashtë po dhe? Se i mërë po në tani? Që shkon qëto, që qëto e të kom, që qëto e ki. Aja. Mere. Ta është me mouse kliko job edhe bëne take break. Po. Ta është e ke mërë punën si po gjithë. Oh, gini dut. A, i drejton dronë polisës. A? Se i drejton dronë polisës. Ta marrë një altio, ne? E pëse i drejtë në armën policit? Në dorë të kja... Qërja pare të kësaj vlerës. Jëm hajt, jëm hajt dut. Qysh do të mja lidh durt, pe se e di që mund është të mja lidh durt. Si? Muj... Edhe, muj edhe durt mja lidh. Edhe durt? Po. Se di qysh dohet. Nuk e di që shdo të shqipe se i rion jam këtë loj. Po. Ika, ju ku marë paret. Po. Hands up. Të vlera. Po që shudosh be nuk e di... Nuk e di be që sh... Që shudosh të me... Mja lidh durt. Eh. Ah, që makina policis. Pash. Hajde me mu, ah, hajde, hajde me mu, hajde. Ok. Denisa... Kush është kjo Denisa, vlo? Denisa am Allegri la prosti. What the fuck, që është e kjo? S'ku ka shqiptare. Që është e më kjo gjukë shumë. E në sabë vlera. Ube që shukun. Që shukon bre me, se unë e di që mund është dhe durt mja lidh, po që shukon se... Ha ha ha.
O liceu. Ja nisi me rog shi sa ljezet. Ja, po, o. Ma gjerëm bro, hësëm tjetë me grafika. Këta, bëj një grafika të hajt. Qish do t'mi marrë për thëtë pistolën? Qish do t'mi marrë pistolën? E ke tek qanë në ta. U dërzova. U dërzova. Vla, që ovo bes po më jas me këci, qka u bloku? Aha! Qfar? E pas me lon hap këta qatit. A. O, që shukun, a nuk e di, nuk jani me kjo dhët me... Kjo dhët me... Me boat... Që është edhem... Sikur me t'i lidh dur. Apo? Kjo do ashtën me vopës. U dërzova. Hands up! Hands up! Bimi ka. Hands up! Ku shqipe shumë na kishku me bo një felim që to, a? Po. Unë s'pas na qish me hip në kjerë, vlo, se... Se? S'pas ka ven, ti thëm kësa i vli ta marrë një makinën. Hajde me shku mu bo police, avdi. Hajde bro, na njek për mas. Ok. A, që makinë. Ku, e shqipe sa lezet po bi ka shi këto. Ja shqipe shumë na kishku me bo një far filmi që shto, a. Veqene me sabjen se këta tjert nuk... Janë kështo adin nuk kanë diskar dhe dishka. Po. Ku është? Tek parki. Si? Ku është, po thot... Aja e policis, tre parki. Rit. Te parki është i vlera kjo mu bo policis. Desh në... Nuk e di Shqipe Sovjeti ka që kjo vlera. Jam në burg. Kush? Kush po thot? Kërkër. Jëmë në burg. Ej, ej, armën posht. Armën posht. Armën. A është shefi këto? Ku, sa shumë vetë, a? Koko! Këta shqipë më armenja që kejtë fansa janë, nuk e di e janë fansa qka. Kjo kje tjetra, kjo vojza tjetër se... Kjo e do? Jëm nalt, bro, nalt policijës, kejt nalt ku mjëpën. A, nalt? Po. Po!
kjo... E më shqipe sa lezet që kjo loj kështu që më sa njeri ka ardhë. Aaaa! Sa njeri që... Ku... Ka me bo tashit? Ka me shku tash? Se këta shqipëve din lojnë ma nëjë se one, se one e era par që po luj. Qa kini bo mër... O... Aj, kuku. Ka... What the fuck? Waaa, që mëre? Ta shë amore ka? Uej bro? Që, se di vla jam dika qiknej? Pa ku? Te shpia jam, që anjena dika? Që e bashkë të shpia jenë në kam pru. Bas ma mirë me e vëzit i sësa me vëzit këto. Kja... Hajde bro të shpia, ku je? A jetu ardhë? Nuk e di po shpia jutë. Ku jeti? Te kjo e policis. Prep. Shkoj ta marrë Savion. Lokun pas ka roku e shpia jam e këpnej bashkë në... Me një ven ku... Shkoj ta marrë vlasë si më ka dija s'ka ashtë se e pas ta marrë shpije në shqipe dikun kejtë në malë gati. Shkoj pa. Kjetë herë kur ti me lytë që të në ndroj shpijen. Te policia ja? Se pa te policia. Hajde jashtë, hajde se ja te policia ja, hajde jashtë aku je. A me aftopos? Pa ja. Pa. Naljo veç ta heki punën si policë. Që hi pa hi pa në aftobus. Shofer, graj për kamenit. Ta dhe kërë që të edhe otëm? Hajde, këtho për mas. Për mas? Po. O, bra, shofer. A në këto dërkt? Po. Po tani? Këtho knejna, që knejna, këtho mërë. Ko? Që knejna në të majtë. Ma? Shpia je me hecë është... A, që? Së prisnë në pasajë. Sot kam bërgjë? Ha? Frije ka? E, fandir shumë. Hajde një kejtë që të të mlijedhë mi të përfundojnë a videonë. Për shëndetu një, se te mbyllë videon. Okej, shipe që kjo ke dhe me thonë loja në Roblox që i ke Broken Heaven.
Kjo që shqipen në qofë se dhe në pjesë tjetër, mui me vazhdu se që miru pofshim këtë pjullë thojnë. Se... Pa. Ishtë ljojë e mirë për kalëzoj drejt shqipe bashkë a zotin, këto po mëshe mu bo polic, po mëshe mu bo... doktor, gjithë shka. Kjo që shqipe ju më sarëni me bo video në like, share, comment dhe subscribe. Shqimi video në tjetër, tëmë shqipe, tëmë bro. Mirë pashim bro, mirë pashim, mirë shqipe.